Absolutisht po. Unë jam këngëtar i cili nuk dal pi vetës kur. Cëllat kong i di, cëllat kong mi më flajnë në zemër, ato këm qef mi i këndu. A kështu, me dalë jashtë vetës nuk më ka bova ki kur. Nuk e kom pranu si fakt, këm thonë falë, nuk e di kongën edhe qaqë. Dhe më thonë se nuk më flajnë, nuk jam deniku, nuk muj. Po në përgjithësi, për cilë krejto projektet muzikore në estradë të zhareve të ndryshme? Si po eshe muzika në përgjithësi sot, apo ka më shumë kualitet apo kuantitet? Në shtë mënyrë publike, moj me thonë e vetëmi është vetëm sot, që ka po shohë dhe që ka po ngëj, edhepse nuk kom kohë heqë, në më thonë tonë kohën jam me punët e mija, përshë që në estradë, e stradën tonë veç Dafina Zeqiri është tash për tash top of the top. Veç Dafina është të punu, Dafina është të sjellë kongë bukra dhe Big Light Girl. Përshëndesim Dafina me të vërtet një prej artisteve që spëndalit tash e sa vitë në projekte. Dafina është tash për tash top. Po prej këture këngëve të vjetra Shqipet, cilën e këndonë më me qefi, di që i ki pëllot prej tëre, po zakonisht në mbrëmje muzikore, cilat janë ato këngë që nuk bëna se se me i haru. Pa imponem të shëqërisë. Tani, konga që mund flenë gjithmonë edhe gjithmonë kenemi bo, se këtë rast du me shfrizu rastin me e përshëndet edhe shokun tem Ilir Tolej që e posh ma herët para se marë në studio. E kemi pas bo bashkë kongën, qysh prej viti 2009 ose 2010, Shkodra ka plët dashuri. E kështë që ajo është njëra ndër kongët e mi jatë preferume, në më thonë sepse qysh se në atë kohë kemi fillu me këndu e të në kohën të e kemi këndu bashkë me Ilirin e kemi bo, që që ajo still vazhdo në metet konga e me që e du mas shumë ti. Njën ndër. Njën ndër, po ka shumë po besoj. Absolutit. Po kjo pjesa e zhanri se përmende që nuk del Deniko prej stilit vetë. Kjo zhanri Talava sot që vetë se ka fillu ndoshta pak si fuqeshë me u zhvillu, po të gjohet për një kohë të shkurt. Unë menoj që muzikë të keqë nuk ka, asa ajo Talava, asa ajo tjetra, asa ajo tjetra, po ka interpret të keqë. Interpret të keqë e bojnë kongën qëfare do zhëndri që është, mu dokë që është të keqë. Kështu që muzika Talava është muzika rome, edhe unë besoj që ata din me bojnë mas mirë, jenë të talentum që e bojnë mas mirë. Kështu që ja u këshalion atyne, është muzike cila është e një kombit të caktum, kështë që ajo është nuk thamë kur që është e keqe, kështë që vetëm se do të me ditë kush e kënën edhe qka e kënën. Kështë që a këto kopje tjera që bo, në ato vërtet asë mu nuk më pëlqenë, po s'kena që me bo. Zgjidhja atyre. Zgjidhja atyre, po.